Si historian rrot porn, historian t'i kanë 10 si tush arkivat të dosjet që nuk hopën, ato që në të embargume. Edhe unë jam për hopin e dosjeve, po kjo më duket shumë e vështirë realizushme, për të mos thënë e pamundur. Kjo për shkak se me të rënë muri Berlinit dhe vendet e ish blokut komunist në fillim të viteve 90, po thuj se gjitha vendet e Evropës lindore, të kanë kalu në për një proces të dekomunizimit. Nivel forme. Ajo që ndodhi me denazifikimin në disa vende pas luftës së dytë botërore. Në rastin e periudhës së pas luftës së dytë botërore, kjo ka qenë më e lehtë për shkak se janë identifikuar persona të cilët nivel forme kanë qenë kolaboratorë, kanë bashkëpunuar me njerëz me cilë ka ardhur nga jashtë. Në rastin e vendeve komuniste, zotë kemi të bëjmë me pushtet që është i brendshëm, që është vendosur. Dhe edhe vendet e tjera kanë pasur këtë situash këtë problem. Ajo që ta matosh është si dush e sakt që përkom pak ajo që ka ndodhë me dosit e komunizmit në Shqipëri, përkom atë që ka ndodhë me dosit e nazizmit në Gjermani pas luftës së dytë botërore, ku pashtu nuk e në hopë pikrisht për shkak se ai regjim totalitar Hitlerit dhëtë në Gjermani nuk është përjetu si i tilë, edhe numri njerëzve cilët kanë qenë pjesët i kanë bashkëpunu dhëtë është ka qenë tepër i madhë. Edhe për një shoqëri aq të madhe sikur shoqëria gjermane ka shumë me qenë edhe të shumë lënduese dhe me sjell probleme. Do duhet të hapeshin për shumë arsye në rrugë parë për shkak se Shqipëria aspiron të jetë pjesë e bashkimit evropian politikisht, të jetë pjesë e çti areali kulturor politik që është Europa, le të themi formalisht si si mënyrë jetese e tjerë e tjerë, dhe është vendi i vetëm që nuk e ka bërë një gjë të tillë. Është e domosdoshme të hapen dosjet për shkak se duhet të shkputet prej kësaj trashëgimie e cila vazhdon të jetë aktive e periudhës së komunizmit në Shqipëri. Aktive në kuptimin që të njëjtat figura ose bit edhe vajzat e liderëve edhe antarëve si thosh Partisë Komuniste po edhe të krerëve të shtetit shqiptar komunist kanë vazhduar me qenë dhe vazhdojnë të jenë pushtet fakt edhe sot. Ndoshta rasti më ekstrem ne kemi pas për kryetarin e parlamentit Gramoz Ruçin për cilën thotë është krejtësisht dokumentuar që ka qenë njeri i cili ka dhënë urdhër për vrasjen e protestuesve në Shkodër në 90-nishin atë kur ka ra regjimi dhe ai është madje është dekoru kam vështirësi në Kosovës më duket në pak para se të përfundonte mandatin. Sikur në gjithçka tjetër edhe në shumë çka tjetër, elitat politike në Shqipëri kanë dhënë një shembull është shumë të keq me këto. Unë jam për hapje, po si mund të realizohet kjo hapje? Është e vështirë thuhet dhe mund duket që ka pak gjasa që të hapen. Okay.